Moment për jetën nga Dr. Harold Sala dhe fjalë inkurajuese nga Darlen Sala shpalosin të vërtetën e fjalës së Perëndisë për çështje jetësore që janë universale. Këto programe adresojnë çështje si marrëdhëniet njerëzore, frikrat, besimin, faljen, kuptimin e jetës dhe shpëtimin. Këto formate të shkurtra radiofonike kanë një mesazh të drejtë për drejtë dhe mjaft ndikues për të shpërndarë shpresën e Krishtit. Na ndiqni në Radio Emanuel çdo ditë në orën 15:45, 16 dhe në ritransmetim në orën 9 dhe 9:15. Rikthehemi sërish në studion e Muzikë Plus dhe në këto momente kam kënaqësinë t'ju prezantoj edhe të ftuarit tan Ryann Sophie, Jacob dhe Redi. U entuziasmova shumë që në momentin kur e dëgjova që ata hynë në radio, sepse sollën shumë atmosferë, shumë energji dhe janë të rinj shumë simpatik, të cilët vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Shqipëri pranë Korça Student Center. Unë nuk dua të flas shumë sepse ata do të jenë duke na prezantuar veten e tyre. Rayann dhe Sophie do të na flasin për udhëtimet misionare, Jacob do ndaj diçka nga dëshmia e tij dhe Redi do të na përkthej, kështu që faleminderit të gjithëve që jeni sot me mua në Muzikë Plus. So she's introduced us and she basically said that we are going to explain a bit of your work, your travels, and Jacob's going to talk about his testimony and everything. Çfarë ju pëlqen më shumë nga Korça? What do you like most about Korça? I think one of the things that I love the most about Korça is that it is surrounded by the most beautiful mountains. Sorry. Një nga gjërat që i pëlqen më tepër nga Korça është fakti që është rrethuar nga male të bukura. Great. Yeah, and one of the things I love most about Korça is just the people. They are so just beautifully generous and hospitable. Sophie thotë që njerëzit dhe mënyra se si ne I mikpresim miqt është një nga gjërat e tjera që I pëlqen më shumë nga Korça. Mund të na tregoni tani diçka më shkurt për veten tuaj dhe çfarë ju ka sjellë në Shqipëri? So can you tell a bit about yourselves and what brought you in Albania? Yeah, so I'm Ryann. I am 25. I'm from the United States of America, specifically from the state of Ohio. Unë jam Ryann, jam 25 vjeç dhe vi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më specifikisht nga shteti I Ohio's. Before coming to Albania, I was a teacher, a 4th grade teacher. Para se të vija në Shqipëri, isha një mësuese e klasës 4. And what brought me to Albania is that I'm on an 11-month mission trip with the World Race. Dhe ajo që më ka sjellë në Shqipëri është në udhëtimi prej 11 muajsh me the World Race, pra me garën e botës, nëse mund ta përkthejmë. And I'm Sophie. I'm 23 and I'm also from the United States and I'm from Colorado. Sophie është nga Colorado, nga shteti gjithashtu nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është 23 vjeç. Yeah, and so before the race, I actually just graduated college or university with a degree in international studies and English. Para se të nisej për udhëtimin prej 11 muajsh, ajo ka mbaruar studimet për marrëdhënie ndërkombëtare në anglisht. Yeah, and so I'm also on this 11-month mission trip with the World Race. Dhe gjithashtu është pjesë e këtij udhëtimi 11 muaj me World Race. Duket shumë interesante fakti që ju keni ndërmarrë një udhëtim 11 muaj nëpër botë. Por më konkretisht çfarë jeni duke bërë në Korça Student Center? So she thinks that your 11-month trip is very interesting, but she'd like to know more about what you do in the Korça Student Center. Yeah, so on our 11-month mission trip, we have the wonderful opportunity to visit 6 different countries. Gjatë udhëtimit tonë prej 11 muajsh, do të kemi mundësi që të vizitojmë 6 vende të ndryshme. And in each country, we are paired up with a local ministry to work with. Dhe në çdo vend, në secilin vend ku vizitojnë, ata janë të lidhur praktikisht me një ministri, me një shërbes lokale, e cila shërben në komunitet. So here in Albania, we are specifically in Korça and we get to help work at the Korça Student Center. Pra, këtu në Korçë kemi mundësinë që të bashkëpunojmë me Korça Student Center çdo ditë. So the Student Center is a coffee shop, which also has games and different nightly activities for the people in the community to join in on.
Pra, Korça Student Center është një bar, por ka gjithashtu edhe lojra dhe aktivitete të ndryshme gjatë javës dhe gjatë mbrëmjeve, për gjatë të cilave të gjithë janë të mirëpritur për të bashkuar. So we just get to help make coffees, make tea. We get to know the people in the communities, and then we get to participate in the game nights or the different worship nights, which we have tonight at 5:30. So come check it out. Pra ajo që ne bëjmë është që ndihmojmë me barin, pra bëjmë kafe, çaj ose pijet e tjera që kërkohen. Bashkohemi për gjatë mbrëmjeve të lojrave që siç quhen ose mbrëmjeve të adhurimit, një prej cilave do ndodh sonte në mbrëmje në orën 5:30, kështu që e jani ta shihni. Mos harroni sot në 5:30 tek Korça Student Center. Okej, ju më treguat që pëlqeni domethënë në këtë udhëtim do të jeni duke vizituar 6 vende të ndryshme dhe për tonë do të flasim vetëm pasi të kemi ndjekur këngën e parë vjen të kam për zemër nga na Burgjokaj. Se më ke pra kur të përshoj me vru për mbytja dora ime djath të mban unë të dua kam për zemër s'të brakti se je i qmuar të kam thirur unë me mër dorën ti të kam shkruar nuk do digjesh do lëndohesh kur rreth teje flakon zjarri do të jem gjithmonë pranë teje jam çliruar si shpëtimtari unë të kam thirur unë me mër dorën time të kam shkruar unë të dua të kam për zemër s'të brakti se je i qmuar të kam thirur unë me mër dorën time të kam shkruar Kush limit e premtimesh sërim do të kujtoj kur me sprengash e mundimesh zemra jote nis likshtohet kush limit e premtimesh sërim do të kujtoj Kemi ndjekur të kam për zemër nga na Burgjokaj dhe vazhdojmë të jemi në studio me Ryann, Sophie dhe Redi, që është duke përkthyer për ne. Ju më treguat pak më parë vajza që ky udhëtimi juaj 11 mujor do të ndalet në 6 vende të ndryshme të botës. Cilat vende keni vizituar deri tani dhe çfarë ka qenë një gjë speciale tek secili vend që keni qenë akoma, apo ndoshta edhe më tregoni cilat do të jetë në vendet që do të vizitoni në të ardhmen?
So you said that you're going to go on an 11-month trip, and she would like to know what countries have you already visited and what have you liked most about those countries, and also know a bit where are you going next and what are your future plans. Yeah, so the cool thing with the World Race is it is an 11-month mission trip. We are on the field from September of 2023 to July of 2024. And so far we have been to Guatemala, Romania, and now we're in Albania. And then next we go to... Where are we going next? Turkey? Turkey, Nepal, and then India. Pra, udhëtimi ka nisur në shtator të 2023-shit dhe do të përfundojë në korrik të 2024-s. Aktualisht kanë vizituar Guatemalën, në Romaninë dhe tani janë në Shqipëri. Ajo që do ndodh më vonë është që do të shkojnë në Turqi, pas Turqisë në Nepal dhe pastaj në Indi. Si ka qenë eksperienca për ju deri tani? Çfarë ju ka pëlqyer në këto vende që keni vizituar? Pra, Rumania, Shqipëria dhe Guatemala. So how was your experience so far? What have you experienced in Romania, Guatemala and Albania, of course? Yeah, let's see. Guatemala, I loved Guatemala. It was so beautiful. My team was in a village up north, and we got to work at a school just loving on some kids. And just the people and their warmth and their hospitality was really beautiful. Për sa i përket Guatemalës, thotë që i ka pëlqyer jashtëmase si vend. Ishin në një shkollë në një fshat ku merreshin kryesisht me fëmijë dhe ajo që i ka pëlqyer më tepër, domethënë, ka qenë mikpritja dhe ngrohtësia që njerëzit kishin. In Romania, we had the opportunity to work with a church, which was really sweet. I think something that has been really special is getting to see all the different cultures. Ndërsa në Romani janë lidhur me një kish atje dhe kanë patur mundësinë që të bashkëpunojnë me ta. Ajo që i pëlqen ose ajo që ka rënë më tepër në sy ishte diferenca midis kulturave të ndryshme. Something that's different than in America that I think Guatemala, Romania, and Albania all have in common is ajo që mendoj që ndryshim nga Amerika, pra një përbashkët që Romania, Guatemala dhe Shqipëria kanë është an emphasis on relationships and taking life a little bit slower, and also just the importance of the family dynamic. Ajo që pra po thonim që ka diferencë është mënyra se si këto vende e marrin jetën, pra e marrin pak më ngadalë, rëndësia e lidhjeve familjare që ndërtohen mes tyre dhe mënyra se si njerëzit ndërtojnë jetën e tyre në mënyrë pak më ngadalë, pak më E drejt në fakt. Diçka që ju keni mësuar nga udhëtimi juaj që prej shtatorit të deri më tani? What is something that you've learned so far from September until now? I think we've learned so much. Kemi mësuar shumë. I think one of the most important things is that God is always speaking to us. Ajo që mendoj se që kemi mësuar më së shumti është që Zoti na flet gjithmonë. And the more that we are in the word and in prayer and in relationship with him, Dhe sa më tepër ne ndjekim fjalën, lutemi dhe jemi në lidhje drejt për drejt me të. Në marrëdhënie me të. the more that we can hear what he's trying to say to us, and we can live by his word. Aq më tepër ne mund të jetojmë me fjalën e tij dhe të mund të ndihemi më pranë tij. E drejt. Yeah, and I think one thing I've learned is that God is constantly pursuing us. Një diçka që unë kam mësuar në këto muaj është që Zoti na ndjek gjithmonë. Yeah, I've learned like how to discern his voice, and that he just like loves us so much, and he cares about us so deeply. Diçka tjetër është që ai na ndjek, na kujdeset për ne dhe ndjen shumë për ne në mënyrë shumë të thellë, pra ndjen një dashuri shumë të madhe për ne. Përse njëri duhet të provojë një udhëtim misionar si ky? Why a young person should have the experience of a trip like this? Why do you think that would be a good idea? Wow, there's like so many good reasons. Ka shumë arsye të mira. I think one of the most beautiful things, specifically about the World Race, has been living in community.
Një nga arsyet kryesore që mendon është jetesa në komunitet, pra mundësia për të jetuar në brenda komuniteteve të ndryshme. So being surrounded by people who want to know God more Pra të rrethohesh nga njerëz të cilët duan ta njohin Zotin më tepër and are pushing the people around them to also know God more. dhe në një farë mënyre i ndihmojnë njerëzit e tjerë rreth tyre që të njohin Zotin më mirë. God does not want us to walk in our relationship with him alone. Sepse Zoti nuk do që ne të futemi në marrëdhënie me të vetëm. And I think we are so much more likely to grow when we have people around us that are helping us grow. Dhe mendon që mënyra më e mirë për të rritur si njerëz duke patur njerëz të tjerë rreth nesh që na ndihmojnë që të rritemi. So I think a beautiful part of going on a mission trip is being surrounded by people who are wanting more of Jesus and wanting to know him more. Dhe një nga gjërat kryesore që i pëlqen më tepër është fakti që ne kemi rreth, domethënë, jam brenda një grupi të cilët ndihmojnë njëri tjetrin që të ndihen një me Zotin dhe të ndihmojnë pra këtë rritje. Yeah, and I think another out of the many reasons is like you just grow so much yourself. Një nga arsyet e tjera është që ti rritesh personalisht shumë gjatë këtyre udhëtimeve. Padyshim. Yeah, and it's through like all these different experiences. Like ultimately Jesus is the one that's changing you, but you're kind of growing out of like you're just exposed to so much more of who he is. Për gjatë këtyre udhëtimeve, sigurisht që ne ndritemi me Jezusin, por ajo që ndodh gjatë këtyre udhëtimeve është që ne ekspozohemi shumë ndaj le të themi Kush është Perëndia dhe çfarë ndodh. E vërtet. Vajzoj, falenderoj shumë që morët pak minuta nga dita juaj për të qenë me mua në Muzikë Plus. I keni dhënë shumë energji programit sot. Thank you very much for being here today. You've given a lot of energy to the program today. Thank you. Thank you. Të dashur miq, ne do të ndjekim një tjetër hapësirë muzikore dhe rikthehemi pas pak në studio me Jacob, sepse ai do të na tregojë më shumë nga jeta e tij personale. Un kam një mik, zemra ime është e fortë me të çdo ditë. Jeta ime është e plotë me të çdo ditë. Un kam një mik, un kam një mik. Dashuri dhe shpresa i më jep çdo ditë. Në shtëpinë e ti un jam, jetoj çdo ditë. Për jetë një mik, un kam një mik. Zemra ime është e fortë me të çdo ditë. Jeta ime është e plotë me të çdo ditë. Un kam një mik, un kam një mik. Dashuri dhe shpresa i më jep çdo ditë. Në shtëpinë e ti un jam, jetoj çdo ditë. Për jetë një mik, Një mik un kam. Një zot, një hap, një Perëndi, shliruar janë. Nga gjaku dhe kryqiti, Jezusin kam. I vetmi sot Perëndi, shpëtuar janë. Ai është dashuri në përjetësi. Un kam një mik, zemra ime është e fortë me të çdo ditë. Jeta ime është e plotë me të çdo ditë. Dashuri dhe shpresa i më jep çdo ditë. Un kam një mik, un kam një mik. Rikthehemi sërish dhe tashmë është bashkuar me ne Jacob. Në këtë intervistë ai do të na flasë më shumë për veten dhe për dëshminë e jetës së vet, por fillimisht dua të them mirë se erdhe në Muzikë Plus, Jacob. So welcome Jacob. She's introduced you and she said that you're going to tell us more about your personal experience with Jesus. Yeah, thank you so much for having me. Shumë faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Çfarë të pëlqen më shumë nga Korça edhe do të na tregosh diçka më shumë për veten? What do you like most about Korça, and tell us a bit more about yourself?
Yeah, so we've been in Korça now for about 3 weeks, and just as Ryann and Sophie said before, I really just love the beauty of this place. Pra, ne kemi rreth 3 javë që jemi në Korçë dhe siç thanë Ryann dhe Sophie më parë, më impresionon shumë bukuria e këtij vendi. And I felt that the people are very loving and warm Dhe ndjej që njerëzit janë shumë të dashur dhe të ngrohtë, compared to some of the other countries that we've been to. duke u krahasuar me vendet e tjera në cilat kemi qenë më parë. Po e marrim si kompliment. We take that as a compliment. Yeah, of course. And so a little about myself. I'm originally from New Hampshire, which is a small state in the northeast of the US. Jacob është nga New Hampshire, që është një shtet në veri lindje të Amerikës. And I grew up really just outside in nature, you know, doing a lot of hiking, doing a lot of skiing. Dhe jam rritur duke ndjenjur shumë kohë në natyrë, pra duke bërë shumë ecje në natyrë, duke bërë ski. And I grew up in a Catholic family, and I'm actually still Catholic, so shout out to any Catholics listening right now. Jam lindur dhe rritur në një familje katolike dhe jam ende katolik, kështu që But I never really had a relationship with Christ until recently. por nuk kam patur një marrëdhënie me Krishtin deri së fundmi. Kur dhe si ke dëgjuar për herë të parë për Jezusin? When was the first time you heard about Jesus? Yeah, so as I said before, I grew up Catholic, so I knew about Jesus. Pra si thash më para, unë jam rritur në një familje katolike, pra që kam dëgjuar për Jezus. But I didn't really know that I needed to actually give my life to him until my brother did that. Por nuk e dija që unë duhet t'i jepja jetën time Jezusit derisa im vlla e bëri. And so he became a believer, a full believer, and entrusted his life to Jesus probably 6 or 7 years ago. Pra im vlla u bë pjesë i dha jetën e tij Krishtit pak a shumë 6 ose 7 vjet më përpara. And he started talking to me about it, but a lot of it just went in one ear and out the other. Dhe ndërkohë që ai fliste, fjalët e tij hynin nga një vesh dhe dilin nga tjetri për mua. So my whole life I knew about Jesus, but I didn't really know about him. Pra, unë gjithë jetën time kam ditur për Krishtin, por nuk është se e dija tamam. Nuk e njeh personalisht, e drejtë. Çfarë të bëri që ti të besoje tek Jezusi personalisht? What made you actually believe personally in Jesus? What was the... Yeah, so I mean, really exciting. I came to Jesus about maybe, what is it, like 6 or 7 months ago. Unë jam afruar me Jezusin 6 ose 7 muaj përpara. So like a month or 2 before I left for this trip. Pra, 1 ose 2 muaj para se të filloja këtë udhëtim. And the biggest thing that I realized before I had Jesus Dhe gjëja më e madhe që unë kam kuptuar para se të kisha Jezusin is all of this stuff that I'm doing, the sin that I'm living in, pra gjithë këto gjëra që bëj, mëkatin e cilin jetoj, really worth giving up an eternity of salvation. Janë ja vlen për të jetuar një jetë të në shpëtim. So for me, I thought, and I remember this day so vividly, pra unë mendoja dhe e mbaj mend të ditë shumë në mënyrë shumë të gjallë, that all of this time I've been going out drinking, doing drugs, sinning a lot, living in the world. Pra gjatë gjithë kësaj periudhe në cilën unë kam mëkatuar, kam pirë alkool, kam marrë drogë edhe gjëra të tjera, is holding me back from peace, happiness, and salvation. Më kam mbajtur mua larg nga paqja dhe shpëtimi. So I asked myself, if this Jesus guy is real, is what I'm doing now really worth it? Pra nëse i thash vetes, nëse Jezusi është i vërtet, a ja vlen kjo që unë po bëj çdo ditë? And I can't say that it is. Dhe mund të them që është. So going out on the weekends and drinking and doing all this stuff, getting drunk, doing drugs, partying, pra të dalësh në fundjavë, të pish, të marrësh drogë, gjëra të festosh, was not worth giving up a relationship with Jesus. Nuk ja vlente, që nuk vlente aq sa të mos paturit një marrëdhënie me Jezusin. Por tani çfarë do të thotë kesh një marrëdhënie personale me Jezusin? What does it mean to you now having a personal relationship with Jesus? Yeah, I'm really happy that you asked this question. Faleminderit për pyetjen. Because I was actually having
conversation with another missionary who was with us, Lucas. Shout out to Lucas. Sepse pak më përpara po bëja një bisedë me Lukas, një tjetër misionar që është me ne. About this question like the other day. So thank you. Pikërisht për këtë çështje para disa ditësh. The biggest thing that I've found that has changed in my life since I've come to Jesus. Gjëja më e rëndësishme që un kam ndier që ka ndryshuar që nga momenti që kam njohur Jezusin. And trust me, it was a full 180. Dhe më besoni, është një kthim 180 gradë. Is the peace and the happiness that has filled my life in the hole that I was looking for before and I couldn't fill. Pra praktikisht kishte një boshllëk të cilin përpiqej ta mbushte më përpara me gjëra të tjera dhe që nga momenti që ka zbuluar Jezusin arriti të zbulonte me çfarë mund ta mbushte këtë boshllëk. So I was using all of the things of the world to try to fill a hole in my heart and I couldn't fill it. Pra po përpiqej që të mbushte këtë boshllëk në zemrën e tij me të gjitha gjërat në botë dhe nuk po mundej ta bënte. And when I came to Jesus, since then I've never been happier and I have never had more peace in my life. Dhe që nga momenti që ka njohur Jezusin nuk ka patur momente më të lumtura dhe më të qeta në jetën e tij. Than I've had right now and that I've had for the last 6 months. Dhe kjo periudhë ka zgjatur praktikisht 6 muaj që nga momenti që është njohur me të. Do ndikim në këto momente një tjetër hapësirë muzikore dhe rikthehemi pas pak për të ndalur tek të tjera element të dëshmisë personale të Jacob. Zotimje, forcën e jetës të kam. Shpresë dhe frymëzim ti o Zotimje, yti gjithmonë unë jam. Shkëmbi shpëtimit i Zotimje, forcën e jetës të kam. Frymëzim ti o Zotimje, yti gjithmonë unë jam. Unë besoj në ty besoj, je i dashur dhe besnik. Ndihmon më ke qenë në çdo nevojë, ty unë gjithmonë do të shpëtimit i Zotimje, forcën e jetës të kam. Shpresë dhe frymëzim ti o Zotimje, yti gjithmonë unë jam. Shkëmbi shpëtimit i Zotimje, forcën e jetës të kam. Shpresë dhe frymëzim ti o Zotimje, yti gjithmonë unë jam. Unë besoj në ty besoj, je i dashur dhe besnik. Ndihmon më ke qenë në çdo nevojë, ty unë gjithmonë do të kërkoj.
në çdo nevojë, ty unë gjithmonë do të kërkoj. Unë besoj në ty besoj, je i dashur dhe besnik. Ndihmo më keqa në çdo nevojë, ty unë gjithmonë do të kërkoj. Jacob, jam kurioztare të të pyes se si një besimtar i ri që je, çfarë këndvështrimi ke mbi faktin që ne si besimtar duhet ju shërbejmë të tjerëve? Since you're a new believer, she's curious to know more about the fact that what you think would be for us as believers, the fact that we serve others. Yeah. When I think about this, I think about what God directed me in the direction to go once I came to Him. Pra kur filloj të mendoj për këtë çështje, më vjen në mendje pse Zoti më solli këtu, pra pse unë jam këtu. And I think about the words of Jesus. Dhe mendoj për fjalët e Jezusit. And something that comes to my heart are the two greatest commandments that Jesus talks about in Matthew 22. Dhe një nga gjërat që më vjen menjëherë në mendje është Mateu 22. So it's to love the Lord your God with all your heart. Për të duar Zotin me gjithë zemrën tënde. And the second is to love your neighbor as yourself. Dhe tjetra është të duash tjetrin si vete. So if we're called into the Great Commission, which is in Matthew 28. Pra ne thirremi në thirrjen commitment. Kjo quhet urdhërimi i madh. Urdhërimi i madh. Këto dyja janë urdhërimi i madh. Yeah. If we're called into that, and if we are listening to Jesus' word, pra nëse ne I afrohemi saj dhe dëgjojmë fjalën e Jezusit, then it is our job as Christians to serve those around us. Dhe është detyra jonë si të krishterë që të shërbejmë rreth këtyre dy. Yeah. Çfarë ke mësuar Jacob gjatë kësaj periudhe që ti ke qenë në mision? What have you learned throughout this process, the fact that you've been on a mission? Yeah. Well, I mean, I've really been learning how to live life as a believer. Kam filluar të mësoj se si të jetosh jetën si një besimtar. And going on an 11-month mission trip is a pretty radical way to do that. Dhe të shkosh në një mision për 11 muajsh është një mënyrë mjaft radikale për ta bërë. But it has been an amazing experience for sure. Por ka qenë një eksperiencë mrekullueshme sigurisht. And the biggest thing, and Sophie actually talked about this a little bit. Dhe gjëja më e rëndësishme, gjë për cilën foli dhe Sophie pak më herët, is learning how to actually hear the voice of God in our lives. Like it's possible to do. Pra, është të dëgjojmë zërin e Zotit në jetët tona, pra është gjithë diçka që mund ta bëjmë. And my whole life I didn't know that until I came to Jesus. Dhe mund për gjithë jetën, për gjatë gjithë jetës time nuk e dija këtë derisa u afrova me Jezusin. So whether that be walking down the street and the Lord's like, "Hey, go talk to this person." Pra mund të ndodh shumë thjesht duke ecur në rrugë dhe Jezusi thotë shko foli këtij personi. Or feeling a pull of conviction in my heart to read the Bible more. Ose vendos një drejtim në zemrën time, një lloj bindje në zemrën time që të lexoj Biblën më tepër. Being on a mission and being where I am now, 6 or 7 months after I gave my life to Jesus, has taught me how to live with Him. Fakti që unë jam në mision tani dhe kam 6 muaj që udhëtoj dhe jetoj me Jezusin, më ka mësuar se si unë të jetoj në jetën time me të. So we won't be fully sanctified until Jesus, but it's a work in progress. Ne nuk do shënderohemi derisa Jezusi të vi, por është një proces. Përse dikush duhet besoj te Jezusi? Why someone should believe in Jesus? Why should someone believe in Jesus? Or maybe must. Must is better maybe. Good question. I think that everything I said kind of points in that direction to begin with. Mendoj që gjithë ato që kam thënë deri tani në një farë mënyrë të drejtojnë drejt asaj. But to direct it at a certain group of people right now. Por të drejtoj drejt disa njerëzve të caktuar tani. To those who feel like they need more in their life. Drejt atyre që mendojnë se duan më tepër nga jeta e tyre tani. To those who feel like there's not enough right now. Për ata që mendojnë që nuk kanë mjaftueshëm tani. To those who feel like they're always striving for more. Për ata që përpiqen që të marrin gjithmonë më tepër nga jeta. There is something that can give you peace. Ka diçka që të mund t'ju jap paqe. Someone who can give you peace. Dikush që mund t'ju fal paqe.
And that person is Jesus. Dhe ai person është Jezusi. Jacob, unë të falenderoj shumë për gjithçka që ndave me ne sot. Jacob, thank you very much for everything you've shared with us. Faleminderit, thank you very much too. You're welcome. Redi gjithashtu të falenderoj që ishe me ne dhe që Faleminderit. përktheve, ishte një ndihmë shumë e madhe. Dhe kështu të dashur miq, ne kemi mbritur në minutat e fundit të Muzikë Plus edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që keni qëndruar në 95.7 MHz dhe ju rikujtoj se do të ridëgjohemi sërish nesër sepse Muzikë Plus vjen çdo ditë live nga Kënaqësia e Premte në orën 11 dhe ritransmetim në 16:10. Në këtë momente ju përshëndes me propozimin e fundit muzikor për ditën e sotme dhe mirodëgjofshim sërish nesër. Kalofshi bukur.